Alda punonte çdo ditë, nga ora 11 deri në orën 18:00. Klientët e saj 60 dhe 65 vjeçar e dinin fare mirë vendin se ku duhet të shkonin dhe kë duhet të takonin për të përkëdhelur dhe shfryr epshet mbi trupin e Aldës 28 vjeçare. I arrestuam në orën 11:45 minuta tutorin dhe Aldën. Dhe për rreth 6 orë, asnjëri prej tyre nuk pranoi të bashkëpunonte me ne. Kur ora vajti 17:30, Alda kërkoi të takojë me mua, oficerin e policisë. Me slotëve dhe ngulçimave, ajo më tregoi se kishte 2 vjet që ishte ndarë nga bashkëshorti dhe se familja e saj në Lezhë e kishte hedhur në mes të katër rrugëve, sepse ata nuk mund të prenonin dot një vajzë që e kishte përcjelli shoqi. Kështu, hemouar dhe pas 100 darg, Alda mbri në Tiranë. Për t'ja nisur nga e para, aty takohet me Besimi, tutorin e saj. Kështu ata nisin të bashkëtojnë në kushtet e mbijetesës. Më vonë, Alda ngel shtatzanë. Pas disa muajsh në jetë erdhi Arbri, i cili nuk figuroi në gjendjen civile. Pas lindjes së fëmijës dhe në emër të dashurisë së familjes, Besimi i ofroi punë nënës së djalit të tij, ndërsa vet i gjente klient. Mbas orës 18 të dy ktheheshin në shtëpi. Arbri nuk mundi të shkonte në çerte, as private, as shtetërore. Arbri 13 muajsh dhe ishte dhe sishte. Për të voglin kujdese i gruaja e qera Gjiut, të cilën e paguanin, pikërish në atë moment. Tutori Aldës i shet makinën qera Gjiut dhe nuk i kthen parat. Alda më kërkoj ndi, si një grua, si një nën. Alda jeton të nën të merin, sepse ata mund të merin peng, djalin e saj. Alda ishte gati të bënte gjithçka, çdo gjë, vetëm ajo të qëndronte me djalin e saj. Kjo është historia e Aldës. Alda, një shkelëse e ligjit, një viktimë e shoqërisë dhe e mendësisë, që akoma e shikojnë gruan si një plaçk që në momentin e lindjes së saj. Deri kur?